Po shqetësohem që njerëzit të mos fëlliqen. Ky është defekti im më i madh këtu. Ky është. Edhe aty nuk Që prapë s'më lë. Se janë, janë të ligë. Si dio va, kështu jam. Janë kanibal. Ajo është denigruse, denigrusja numër 1 në këtë shtëpi. Vetëm në shtëpinë të tjerëve. Të tha ty mbrëm, tha, unë kam luajtur vetëm, ça vetëm e, ka luajtur në shtëpinë të njerëzve në këtë shtëpi. Asnjëherë s'ka luajtur vetëm. Ka dalë, ka dalë në çdo prime duke denigru gjithë vajzat edhe banorët e shtëpisë, vetëm ashtu ka dalë. Është, e kupton, ajo e di që është fëlliqur dhe nuk i plas për këtë gjë. Jo, nuk i intereson fare. Është njeri që nuk i plas fare, nuk e vë ujë në zjarr fare që po fëlliqet. Po sa pare i bën? Fare. Se aq është kjo, 3 muaj, nuk zgjat më. 3 muaj, pastaj vazhdon jeta jonë e zakonshme. Yes. Po ti thot, me ça ke lujt, se s'kam dasht luj në shpinë të njerëzve të tjerë, se s'kam marrë këtu me denigru dynjanë, nuk kam marrë këtu për këtë. Dhe nuk dija që të vish këtu do të thot të denigrojnë, nuk e kam ditur. Kam mendu se do vi, do flasim si njerëz, se do argumentojmë si njerëz, do themi 1, 2, 3 si njerëz, jo si kafshët. Ça të them, kur t'jep superlativën, kur ta hedh ta përplas në tokë, të ofendon, të thot fjalën e fundit, pastaj të vjen prapë të hedh dorën qafë sikur nuk ka thënë asgjë, po jo mo vlla, jo. Jo mo ku jemi këtu, prit një sekond. Jo në kurriz tim, jo në kurriz tim. Duron, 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 po plas shpirti një moment, prit. Pritës, po kuptojmë që po s'e bëre ti për veten tënde, asnjë s'ka për ta bërë për ty, secili është për këtë të vetën edhe natën e mirë. Di çfarë tha një natë, më, ju jeni shkolla e natës, tha. Po pusho më i thash, o ofenduse, o shkolla ofendimit. Pusho më se s'le vajzë pa ofendu, pa nxjerr pislliqe nga kjo gojë. Pusho moj se le nam moj si nuk të vjen zor moj 45 vjeç vetëm shan femrat e shpisë ti qepe se ti s'bën punë tjetër ti mbylle se ti vetëm rregullohesh pispillosesh në këtë shpi ti këtej ti andej a thua ti se po na mban me bukë neve ajo. Nëse mbrojtja e grave. Imagjino çfarë bën ajo me të majtë me bukë. Imagjino çfarë të bën po të të japi një nga Rozana Radi do kishim marrë fund, domethënë vetëm e thotë këtë gjënë. Se për ta praktikuar pastaj është totalisht një planet tjetër. Për ta praktikuar është në një planet tjetër. Po i rroftë që këtu bërtitet, vetëm bërtitet gjëja, jam kështu. Po. Edhe njerëzit jo, nuk merren me çfarë bën ti jo, jo, nuk e le më njeri me Merren vetëm me që kjo thotë që është kështu dhe natën e mirë sepse e bërtiti, u dëgjua që e tha. Po çfarë Nuk e lë më njeri ta bërtas. Lëre çfarë thuhet, çfarë po bëhet. Se është çjerrur po dhe kemi thënë hajt se s'po ashtu, s'po, se na vinte zor, se këto respektin ta marrin për do.